Ka deri kicaj njëra nga ish banoret më simpatike të edicionit të dytë të Big Brother VIP Kosova, vazhdon të qëndroj aktive në rjetet e saj sociale, e dashura e Lumbardh Saliut, fituesit të këti spektakli, me të cilin krijuar lidhje së bashku gjatë qëndrimit në shtëpi, kanë vazhduar lidhjen edhe jashtë dhe duken më të lumtur se kur, çifti kanë ndarë imazhe fantastike nga pushimet e tyre, dhe të dy dukeshin të jetë bukur. Lumi për herë shfaqet me një stil të veçantë, ndërsa Kaderi e veshur. Me bikini të bardha dhe një fund të gjatë plazhi, tregoi figurën e saj tërheqëse. Kaderi duket e mrekullueshme me një grim shumë të thjeshtë, teksa pozon për fotografitë e postuara në llogarinë e saj në Instagram. Çifti shfaqen të përqafuar dhe të buzëqeshur, duke bërë ndjekësit e tyre të shpërthejnë në komente pozitive.